Është përcjell për në banesën e fundit 29-vjeçari Pëllum Mar Nikolaj, i riu nga fshati i Rili Lezhës, që humbi jetën në Greqi pas marrjes në pyetje në rajonin e policisë Katopatisja në Greqi. Plagët në trupin e të riut ngrenë dyshime të forta se ka humbur jetën si pasojë dhunës së ushtruar nga policia, duke sjellë një herë në vëmendje rastin e Ilia Karelit, i cili humbi jetën në po të njëjtën formë në burgun e Trikalas. Këtë herë bëhet fjalë për shtetasin Pëllum Mar Nikolaj, i cili sapo kishte kryer dënimin me 8 vjet burg dhënë nga autoritetet greke për akuzën e vjedhjes. Sipas familjarëve, më datën 3 gusht rreth orës 20 ai është paraqitur në rajonin e policisë si mas detyrim paraqitje për të mos dalë gjallë prandaj. Më pas policia greke e çoi në morg trupin e pajet me pretendimin se i riu ka humbur jetën nga rënja nga kati i katërt i rajonit. Por pak minuta para se të futej në rajon, 29-vjeçari ka pasur një komunikim telefonik me një mik të tij, të cilit i ka deklaruar se do ta rimerrte mbrapsht pasi të përfundonte procedurat në rajon. Telefonata nuk erdhi kurrë, çka detyroi familjarët që të kërkonin kontakte me të, ndërsa i vllai ka udhëtuar nga Shqipëria drejt Athinës. Pas shumë kërkimeve dhe përmes një avokate greke është gjetur trupi i riut fatkeq në frigoriferin e Varrezave Agio Anargjoro, gati për t'u varrosur, duke u klasifikuar si një kufon pa identitet. Fillimisht drejtuesit e Varrezave kanë refuzuar të tregojnë trupin, të cilit ishte bërë autopsia pa praninë e prokurorisë, grupit hetimor, familjarëve apo avokatit, por vetëm me urdhër të policisë greke. Sipas mijëve të ndjerit në trup 29-vjeçari Pëllum Mar Nikolaj ka pasur shenja dhune. Situata bëhet dhe më rënd, teksa drejtuesit e Varrezave kishin marrë urdhër se trupi do të dorëzohet te familjarët, vetëm nëse këta të fundit nuk do bënin denoncim. Të shtunën në mbrëmje trupi i tij mbërriti në Shqipëri, ku ju bë autopsia në morgun e Tiranës pranë QSUT-s, dhe ditët në vijim pritet të dalë rezultati mbi shkaqet reale të vdekjes. Ndërkohë, një raport zyrtar nga shteti grek mbi ngjarjen do dalë ditët në vijim, pasi deri të martën administrata në Greqi është pushim. Kjo është një ngjarje e rënd që meriton drejtësi, meriton dëshkim shembullor për çdo kënd i cili është përgjegjës për vdekjen e 29-vjeçarit shqiptar. Dyshimet janë se është ushtruar një dhunë e madhe ndaj 29-vjeçarit. Dhe nëse kjo vërtetohet, kjo do të jetë përsëri një rast tragjik i përsëritur për dhunën çnjerëzore që ushtrohet ndaj qytetarëve shqiptar në policinë greke që qëndron jashtë çdo norme të drejte ndërkombëtare të lirisë dhe drejtave të njerëzit. Transparenca dhe drejtësia për këtë rast nuk do të ishte thjeshtësisht një ngushëllim për familjarët, sepse është shumë pak, por do të kontribuonte gjithashtu për vendosjen dhe marrëdhënie shumë herë më të mira dy palëshe mes dy vendeve. Kjo është më së pari një detyrë e kryeministrisë shqiptar. Dhe për këtë arsye ne i kërkojmë Edi Ramës, i cili edhe në këtë rast e ka përcjell me heshtje të ushtrojë thjeshtësisht detyrën e tij, të kërkojë nga autoritetet greke hetim të plotë të rastit dhe vënien para drejtësisë të përgjegjësve për vdekjen e Pëllumb Mar Nikolajit.